Nëse vlasëm për ata shok tu që keni bojë në Malishe. Për cilë? Për ata shok tu që ke pohti. Për cilë, për cilë, për cilë, për cilë. Ja, ja, për me një krej. Ata e kanë mërë bitë dhëtë dhe ka vrojë. Unë jam krenor që më ka indjesis mas postë të që kës një si ti kluj me brigadit një brigadit si që në misërdi. Po jo, jo, po qëre, këtë këtë diskurs politik e ka pru qëreditin të, ta shtu që Albin Kurti, Albin Kurti. Jo, bre, në kështë. Nëse ti e thu realiteti është që kjo, ti thu edhe për mu dhe për pati teme. Po realiteti po të pengon ty. Për cilë realitet? Realiteti që qashtu që shpo të pengon ty. Qëre, këtu e dinë ata kameraman edhe opinioni so kritike të qeverijës Kurti. Sët, me konë pushtet, një qeveri për cilën ti ke ngojt me prunë pushtet. Po, me konë të... Dhe gjëp, të është dhe gjëp. Që kam unë e familjar edhe në parlament, edhe në qeveri. Nuk e gjonë një dardan që vjen ullë të dhe e kritikët qeverijës. Për i bëhët sërvi. Êshtë e vërtet. Unë jam kritik. Unë i thash, jo, e në vërdu gullit. I thashe në vërdu gullit, i kom thonë publikisht televizion, jo në familje. Dhe vetë prana realitit. Ministës drejtësis për kauza, për qeshe, ti përfacen aty shtetin, përfacen interesat e shtetit. Dhe të me kërku fali nëse lypët dhe me shku mi vizitu në kërët të tu në hagati, sa ta nuk gjikohet për vetit. Po do me thonë. Kauza të i kini tërtu dhe cila kauza? Të paralizu. Ua jam krenar, kur dësh fali me për personal? Po jo, ti mur me bu kauza për paralizu shme. Po me fali si për, ati qysh, ato kauza që ka po me paralizu shme. Që pesfidej që verijin kur, ti jo ty. Pas të imi listës veteranve, e marrë me përgjësi. Me post. Ajo çështë e prokurorisë. Jo, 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 çështë e prokurorisë. Jo, jo, ligji federalë do të mëndru. Mirë, do të thonë ligji edhe një reaplikim. Krejt të ndryshon, mish do të më post vullnet. A pe të sfidoj qeveria në Kurti? Krejt në përbordë i ki njerëz të shpushtetit. Prapë sfidoj. Unë e kam guximin politik se jam pen. Asi 1 milionit, jam pen i nivorit babës tam edhe gjashtorit tokshim i kalon. Na me shpif, muj me thonë qka dojë. Rostu me për shpifje, qyre, rostet individuale që ka ndodhë familjen tone, unë s'pë t'i përmeni ty. Familje tem? Po. Gjërësht i përmeni. Po s'pë t'i përmeni, ati s'pë t'i përmeni, sepse rostet individuale ka ndodhë së cilin. Nuk po t'i përmeni ty, sepse unë kam respekt për që. Familja jam e ko dëshmori në parë, kom lërë malisheves. Nuk se ka ndodhë dhe t'i shka mas lufte. Po, mar ka ndodhë. Avrone? Asnjo. Heç kërkusha? Asnjo. Nëse në trësëronin aty? Asnjo. Kërkusha? Asnjo. Në ka dënu pushteti. Pse? Ka manipulu provat për cilë ato në t'jap ty kur dush. Qështu për duhet t'i për mu, jo, jo. T'i për duhet ka manipulu. Ja, ja, ja. Kër për s'ka mundu qështu t'i për duhet ka manipulu. Po ka manipulu dhe për manipulim për përstër. Familje, për manipulim të ti, manipulim të unë. A ti të ti manipulim të unë manipulim. Familja jam, ja ka dhonë të shmojën e par, i cili ka 7 djemë dhe 7 i ka jash, për i përshetit të përdëkër. Jo. Një dhe djetë me 7 korek 92 për jetë po që në vratë politë sërbi kë vratë. 92. Me 7 korek 92. A dhe atëheri këm posë, ti nuk e di sovjeti ke posë në atëherë, po unë i këm posë 23 vjetë. Ti ke posë 23, në cilën? 92. 92 në i këm rratë qëtë e lijë se i këm posë 15 vjetë. E unë i këm posë 23. Me 7 korek 92, kur ata që po flasit për politikë kanë rënë për burgje, unë e ku morë pushken e ku më këthy sërbisë. O, gani. Në mes të shkollës mes me teknike, dhe shkollës mes me filore, dhe shkollës mes në Skëndëraj, është janë halë gjurë me të vrasjeve. Që i kemi kry na në urët atë një shorë. Po tash, ati qysh, përshkak se unë se kam brojt për dëkër, tash unë jem tratari. Si për përshkak se vetë dhe duhet që jasë për brojt për dëkër, unë jem tratari. Që të jenë ato matematikat e juve dhe gjithë marxistave të... Ja. Matematikat, ka uzat regme, që lindit të me vjetë, ndërsa vetëm majtistët... Ka uz... Ka uz e cila s'ka votu gjukot speciale, s'ka votu demokracia, s'ka bot decentralizim, s'ka privatizu. Pse nuk fihjek më si ki numrat për firës në punë? Po ka liqën, i vjerane. Për më shtën piskoba të mdoja. Për dëkeja. Me një shpret me pru ju atë ligjin për me jek krejt votat e kini. Vite duke e komi këndështu. A vite se komi këndështu le duke? I vil momente. A vite se? I vil momente. Se na dojna me zbulu ata që na kanë vrohë masurte. Dhe kena me punu gjithë me zbulu ata që na kanë vrohë masurte. Kush dhe? Pasha zote i dini. Prala, kush i dini? Pa? S'pa thamë për të ty. Po i dini shumë mica që i shkandu. Se dini ashtë e njëse me diti e më bërgë e kështu. Në pëse i dim se në kom publike.
Fetar Udi der publikisht ka lëzën, në studi e thet filonim ka vro, a ne i thet jam me ty krenor komandant. O, i dim që ka ndonë këtë ven, o vlavi jam, të vizhut me gjithë qëtësien, edhe dhe gjëmë, dhe gjëmë, klutë na. Jetër kushore jam, ja o një zonë ka vërë. Ja, sta shte e jotë, ja, na, nuk flasëm, nuk folit ti për një rast konkret, po flasëm për gjithësi, na jetojnë në këtë ven, vizhut me posë durimin, qëtësien, me thonë, ka dole. Gani edhe ti pajtu është që 20 vjetë mas luftë u shkatru, për zotën asë një duke. Pra da e kumë shtetë dhe. Go, për në regullë dhe. Pa ta shpa ma qo mollën e për dëkës. Kur e kemë shtetë dëkës për ma qo? Me e kumë votu qeverinë, kur e kumë koalicionë me LDK-n e kumë shtetë. A ke votua LDK-n? Pa jo LDK-n, pa e kumë shtetë dhe. Për me bu ndryshimin. Ndryshimin që e kam programu me 20 vjetë. Kam thonë me votu dhe kam jëmë kohë publike, dili hini aty në shkrimet mija që nuk i fshikur. Shkrimet e mija janë që 20 vjetë janë tana që të rëjtë atë, hini tana i kia atë. Qështë dhe, koinsistent kam qëndru në gjitha parimet e mija. A di pse, asë një kaust për dhe kësë nuk e kom shtetë, asë nuk e pështetë skor. Asë një problem, asë në nëshkrim. I antorën familjes teme nuk qitë në kaustat për dhe kësë, dhe nuk komu qitë dhe të ka përcin që të marë një qëndrim tjetër politikë. Qëndrimi janë politikë asë të një, kur në nëshkrim familjes temë në letrat për dhe kësë nuk ime po. Onë s'di pëse për këthen debatin në politikë e në ideologi. Po pëse për në dhe lidhë për dhe kënë me Zotin Krasisi? Lidhë e në konë në këtë i ku për dhe kënë, që të tomë. Qa ku lidhë? E që ndorë për dhe kënë, dhe duhet që ta shqin a bu ma patriotë. Ta nuk është kjo e vërtit, absolutisht. Po, valohet, këtë i gu për dhe kënë. Krejtë, edhe 20 deputet e jenë për dhe kënë, dhe jenë pjellë për dhe kënë.